Të dashur shtetarë të Republikës Kosovës, sot, sa po jeta në kuvend Republikës Kosovës, e gjitha këtë dorë. Një qokolatë dhe një kartolinë. E dini se nga kush është? Nga Albin Kurti, i cili është qëndruar me Vababimër. Dhe unë nuk mund të pranoj qokolata nga Albin Kurti, i cili rolin e kryeministrit e ka qëndruar në Vababimër. Ai i cili nuk është në gjendje të siguroj proteza për invalidët e luftës e ushtrisë qëllimtare të Kosovës, ai tenton që deputetve të Republikës Kosovës të ambyllë sytë dhe gojen me çokolata për vitin e ri. Një kryeminister i cili nuk ka lanë metodë pa përdorë për të denigru kuvendin e Republikës Kosovës, pa pushtru deputetet e kuvendit Republikës Kosovës, mendon që me çokolata me karamela mashtron deputetet e kuvendit Republikës Kosovës. Unë tani do të shkoj në kryeministri dhe do të t'ja dorëzoj këtë çokoladë Vababimrit, do t'ja kthej sepse nuk ja pranon çokoladat. Një njeriu i cili nuk është në gjendje të siguroj proteza për ata që lanë gjymtyrt në frontet e luftës për lirinë e këtij vendi dhe që ne sot të gëzojmë të drejtat tona. Shkojmë. Se dorot, ma kështon kryeministri në kuvend, në edhe termin është, po vëllu një aktu, sepse nuk e pranoj në dorot nga Vababimri Kosovës, ai i cili nuk është në gjendje të siguroj proteza. Për invalidët e luftës qëllimtare nuk ka nevojë që si janë deputet dhe dorata, që i lutem, ja këtë një kryeministrit në edhe. Thank you.